Po salba, në qapën. Një të unë kryet. Për një sekund. Një të unë kryet. Nuk kryet zisova të të makaronave me të ndër drejten. Nuk kam që bëj. Por për parë të qëtë makaronat, më lejoni edhe njëherë që them që në për ofertën që pat nga Top Shop vetëm para pak minuta, që është një super ofertë që nuk du të ahumbis një për asë një moment, dhe duhet pa tjetët abonituajen me një çmim fantastik si qishte ai sa po pat, një produkt të cilin ju ndihmon shumë, sidomos ju që merreni me smoothie, merreni me sport, realisht është shumë i mirë dhe për aq pak lek nuk keni asnjëherë mundësi ta gjeni në treg atë blender fantastik. 04-451-4414 është numri në cilin duhet telefononi për ta bërtuajnë ofertën fantastike nga Top Shop. Kështu që e kisha me situashe, pa ta për çështje respekti si doli numri pak vonesë. Kështu që normalisht do keni mundësi ta telefononi në këtë numër për të bërtuajnë ofertën e radhës nga Top Shop. Në fakt gjitha ofertat janë fantastike. Thënë kjo, kthejmë vëmendjen tani te receta e dytë. Po. Receta e parë ja ku është? Po. E kam dhënë këtu dhe do ta bëj sot. Se kam bërë shpesh të gjë, nëse kam bërë shumë rrallë. Jo, se ke bërë fatë. E kam bërë, du t'a bëjë si britanikët, pa, në emisionet e tyre të paradites. Hati. Po, unë hati gatuan. Po. Kështu që... Atere, unë do filloj me recetën e dytë, që kemi fileto merluci që do bëhen si kotoleta ose krokante. Pasi e kam pastruar merlucin, e kam prerë në këtë formë, e kam kryposur dhe e kam gati për të vazhduar procesin e lyerjes së dy mjellrave. Një mjell misri, edhe jo mjell, po buke thërmuar. Buke thërmuar, okay? Për largë. Pak të unë që mos nga të ngatërohet të luta? Po. Si le të nga unë? Jo, jo të dy ati, po, Alban. Po jemi jo. Një, tha se i deshe të dyja. Unë kam të nxjerën pra të punë, po okay, një. Atere, unë i mora të gjithë këtu pranë meje, sepse këshu më duen. Nuk do të them ty që më jep Alban, se ti do vazhdosh të hash. Jo, unë do them edhe grafikën tani në këtë moment. Tuaj grafikën, okay. Ja të ki keni produktet në, të vendosura në tavolinë pra, por ama, grafikisht i duat tani në ekran, i lutem. Atëherë, fileto peshku në kubik. Për të realizuar këtë recet, ju duen 2-3 peshq merlucë. Ju duhet 100 gram buke thërmuar, 2 kokra vez, 100 gram miell i imët misri, vaj për skuqje, krip, vaj ulliri, 1 limon, 3 patate dhe 1 thelbi hudhër. Tani gjithë procesin e shikoni në këto momente. Unë do filloj fillimisht të skuq patatet, që të mos bëj dy tigane, do skuq patatet në fillim në kubik, që janë shoqëruset e këti merluci, dhe pastaj do bëj skuqje në merlucit. Merlucit. Patatet fillimisht i kam zjerë, jo totalisht, i shikoni që nuk janë aq të buta për të prerë. Si do që tjetë kjo bëhet edhe për efekt televiziv, po, që mos në hajnë shumë kohë për të bërë. Bëhen dhe edhe më të shishme, Alban. Ok, kjo është e vërtet, edhe kjo është, po, po, është shumë e vërtet. Ndërkohë që Florenca bën këtë proces, pra, pret në kubik patatet, pastaj do vendosit të skuqet, unë do doja të rikthehesha pak, nëse është e mundur, tek receta e parë. Po. Tek kjo që kemi këtu, tek kjo që kam unë këtu. Se tani unë po e konsumoj, duke qenë se jam i marrosur pas pastave. Dhe nuk e lë dhe të ftohet. Dhe për atë punë, pastaj pastat ju e dini shumë mirë që duhet ngrënë të ngrohta, asnjëherë mos e lini të ftohet, se pastaj shija ja filloi këtu të zbehet pak edhe ngjyra nga që po rrin. Po. Megjithatë, duhet të kuptoni që kjo është një recetë dhe një kombinim shumë i mirë i produkteve të ndryshme për një pasta të shishme dhe ndryshe. Se jemi mësuar të bëjmë pasta ose të bëjmë spageti, jo me salcë, me ragu, ku diun me gjëra të tilla apo me pana. Kjo është një mënyrë fantastike e bërjes së kësaj recete. Më jepni grafikën t'ju them përbërësit që t'i realizoni dhe ju në shtëpi. Nuk është e vështirë as pak. Është super e shpejt. Ndjes, mjafton që të keni 400 gram spageti, makarona spageti ose një pako, po e them. I keni zier. Dhe më pas ju duhet 200 gram spek ose praktik, nga tërmi pistakjo në tani. Ska gjë. Ska gjë. Dhe sigurisht do duhet, a keni në kubik, unë do të rekomandoja që ti merni ato që janë në kubik.
mund t'i gjeni në çdo supermarket. Megjithatë, edhe spekun që mund ta gjeni në feta, mund ta prisni dhe ta bëni në formën e kubikut edhe ta skuqni. 350 g pistakio, të cilat i fusni në blender, i grini, pastaj i shtoni, kam përshtypjen që ishte afërsisht diku te 3-4 lug vaj ulliri, i shtoni dhe borzilogun dhe i bluani bashk dhe sigurisht dhe kripën, dhe ai bëhet një krem i shkëlqyer. Pastaj kremi djathtë është veç, i cili vendoset në fund, bas me një djethë e borziloku dhe gjithçka është gati për të konsumuar. Realisht, spageti me stika është një propozim shumë i mirë. Mendoj unë, mua më pëlqeu shumë dhe fakti që e kam marrë këtu pranë dhe po e ha, kam përshtypjen që flet vetë. Nuk e di. Bol, Alban, bërë fresk. Shumë e mirë. Shumë e mirë, ka dalë shumë e mirë. Ndërkohë? Ja, po bëjmë këto patatet. Po skuqim një patate, dy patate, tre patate, katër. Do jenë shoqëruese, tani dhe peshku do jetë në kubik, ha? Po, në kubik. Ja, i bëjmë këto shpejt e shpejt, dhe pasaj merimi me peshku, se a i bëhet shumë shpejt, Alban? Po, pa tjetër, produktet e peshku tjetë që janë produktet të cilat duan shumë pak kohë për të... Ishte një merluci mirë, nuk ishte... Këshu i ngrirë, ishte i freskët, se ka dhe fileto merluci të ngrirë, a? Po, të ngrirë, e vërtet, është jam. Po, shiko, a mund të bëjmë e loj peshku tjetër, këtë recet? Po, duhet peshk që s'ka hala, mund të bëjmë me salmon, të plotë. Po. Sepse... Po, shpërbëhet salmoni për të bëjmë kubik shumë? Jo, po të lyesh me këto nuk shpërbëhet. Kure pretë, mi? Kure pretë, jo, Alban, jo. E fut në pak ngrirje, pak fare. Edhe ja lecon vetës punën. Se e pret më kollaj, tam, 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 tam. Kam një vajzë pastaj, mërë të dashur miqtë e mi, do të kemë në lidhje Skype nga Zvicra, një vajzë shumë të talentuar, e cila mbrëm kanë zirë këngën e sajtë parë, dhe ishte shumë këngë hot, si që të vetë vajza. Është talentuar, është aktore, është modele, është kërcimtare, tashmë është edhe këngëtare, dhe ka intervjisën e parë për një televizion shqiptar sot. Është nga Kosova, ka lindur në Zvicër, dhe është midis Zvicrës dhe Kosovës për të realizuar karrierën e saj. E keni parë, se unë kam përshtypjen një ndër serialet më të famshme në Shqipëri dhe në Kosovë, është seriali O Samir, dhe e keni parë dha aty si aktore. Vetëm pas pak do ta kemi, do ta njohim pak më shumë, do shohim këngën e saj, do shohim rolet e saj, do ta njohim rrugtimin e saj deri tanishëm. Pastaj, si që dhe ju thash kërë ishim me Kelin, do që ndisim Gjegjef. Reagoj Florenca, së është eksperte e qëndisjes. Tani do të tentoj, Florenca, ne nuk mendojmë që do jemi ekspert si ti. Jo, pse jo? Në pak goca që kam tëftuar është shumë e mirë. Po pse jo? Edhe është shumë e zonja. Bravo qoftë. Jo, e unë e kam për vete. Po, bravo qoftë. Unë do të tentoj. Ti të pëlqejnë njerëzit të cilët punojnë punëdore? Po pse së më pëlqejnë, gjë e bukur është? Unë i vlerësoj shumë. Po. I vlerësoj shumë për durimin. Po. Dhe më duket si një lloj kjo puna e qëndismave aty, që më duket si një lloj matematike, ku duhet një lloj llogaritje. Dhe unë duke qenë se kam qenë bryl në matematik. Pak fare do t'i jap. Hajde. Pak fare. Sa ato mund konsumohen edhe kështu, por më pëlqen t'i kaloj pak, shumë pak. Dhe aty pastaj do merre me peshkun. A mos do një pjatë për lyërjen, apo të mjaftojnë tasat? Jo, jo, i kam okej, sepse është i vogël. Të pateshku? Po. Ja kaq, të largoj këtë sa të mere me peshkun pak. Mirë. Edhe filloj. Udhra ku hyrë? Atere, udhrën do t'a hedhë si për aty ke... është e zjerë, edhe kam hedhur në momentin që kam zjerë... Ja, atere. Se unë përmendoja, pësi ishte ashtu, ishte një gjurë të lichme. Atere, dorajmë vezën. Ta torturojmë, torturojmë vezën. Ta rrahi mire, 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 mire. I kam hedhur pak fare kryp. Okej. Atërë filloj me vezën. E lyej.
po me duar, sepse nuk ka si të bëhet ndryshe. E kalojmë në galet, e kalojmë prap në vez, sepse ky është sekreti. Gjithmonë e ngatrojmë këtë, kur e bëj. Edhe e kalojmë në miell misri. Dhe është gati. Me miell kështu? Me çfarë? Me miell të bardhë prit. Më ndihmo pak, ja, s'ka gjë se erdha vet këtu. Dhe duhet jemi pranë tiganit dhe vazhdojmë procesin. Ka dhe një mënyrë tjetër, Alban, që është, kur e bënd vetëm me veze dhe me miell, do t'i kalosh në miell dhe pastaj do t'i kalosh në vez. Por me qënë se janë me dy, shtresa, kupton? Jo, jam shumë i qartë. Je i qartë? Po. Okay. Kur jeti i qartë, duhet t'jen qartë edhe janë visat. Po si është unë i qartë, nuk janë visat, kru që... Jo, është i qartë kjo, është një proces i cili bëhet edhe me kotoletat e peshkut, pra praktikisht të ngjasojnë shumë e kotoletat, duke qënë se Merluci nuk është zjedhur kotë si qëta Florenca, është zjedhur sepse është një peshk i cili nuk ka hala dhe është letësisht i konsumuar shumë, se kjo është sekreti. Jepë më një dhe një herë grafikën, një lutem. Grafikën e kësaj recete. Në filetët e peshkut në kubik, tani. Dhe që kubik nuk ka dollën, ne, do dollën që në... Po mirë... Drejtë këndësh? Po, s'ka rëndësi, nuk ka rëndësi. 2-3 peshq merluc, 100 gram bukë thërmuar, 2 kokra vez, 100 gram mjeli imët misri, vaj për skuqje, krip, vaj ulliri, 1 limon, 3 patate, dhe një thelbi hudhër. Vaj ullirit ku hynë këtu? Vaj ullirit ishte këtu, për të lyër. Për marinuar peshkun? Po. Ti pastrojnë qik duar që më bënd, ti mund t'i këthesh në qik Alban? Shpejt mos nga digjen. Fiks momentin më delikat ma lë mua, aty ku unë dështoj gjithë mund të pjesat t'i... Lërgohu tani, sa pastrojnë qik duar. Do në ndizi pak aspiratorë dhe ullë të shanë, se të pak temperaturë. E ullë, ja dhe këto kemi shpetë shpetë. Nuk është që të për pjekin e peshku, sepse ju e dini, si që kam thonë edhe më për para, që peshku, dhe e dini dhe për qanëm, që peshku nuk është edhe shumë e nevojshme që të gatuat shumë, a? Ja. Peshku njafton që të kaloj njerë në të nëzet dhe... Po, edhe është gati. Edhe është gati. Iqe ato, Alban? Atër, këton për heq. Po. Ta kalë këtu. Edhe këtë për heq, ta kalë këtu. Po. Se pastaj bëjmë pjatën. Okej. Edhe këtë për heq, ta kalë këtu. Edhe kjo është bërë, ta kalë këtu. Dhe tani, vendosim peshqit e tjerë. Nuk përqenë më këpiruni, marë një pirun tjetër. Më falë Florencat, marë një piru. Tani këto gjëra me duar bëjnë, s'kemi qartë i bëjnë? Mos u sikletos fare për të pjesë, nuk ka rëndësi hiq. E rëndësishme është të bëjnë të shishme dhe të mira. Të gjithë në shpikan për t'i bërë me duar. Po. Për këto të siguroj. Ne kemi thënë që kjo është guzhin shpije. Edhe pak. Edhe një kam, edhe mbarua. Ja, pra, pam, bëhet një antipaste shkëllqyër, se në formën e antipastës është kjo. Kjo që mund të realizoni dhe vetë në shtëpi, së është e nevojshme asë të porosis një asë kund, asë t'ju duket në gjëtë të ditëshme. Ky peshku pas ka qenë vërtet shumë i freskët, sepse dalohet gjatë procesit të gatimit. Ja, pra Florenca, bëm edhe recetën e dytë, më thjesht nuk kishte. Tani më duhet që të largoj këto, edhe të pastrojmë vëndin. E pastrojmë vëndin, direkt. Edhe bëjmë pjatën. Dhe kur gatuan së të del asë koha të flasë shumë, se e ke mëndjen të gatimi. Si të mos kur gatuan gjërat mjëra, se e ke mëndjen të gatimi dhe të këshia. Se do t'i hash. Po. Dhe tani do fillojmë me montimin e pjatës. Po, me montimin e pjatës. Dhe qëfar pjatës do t'i montojmë? Në të zezën, ok, shumë.
Në këtë, në këtë. Unë pjatën ti me ka montuar. E di. Ku për që montoj? Jo, se mos kalosh tani në këte nga pjata tjetër. Po sigurisht. E? Sigurisht që të shofë edhe atë te. Dhe edhe një sy. Nga një, se kështu ndohë. Pjata montohet, pastaj që montohet. Po të duan anvisa të jedhin djas parmexhana sipër si të duan le të bëj. Unë kam përshtypjen që s'ka nevojë. Nuk është e nevojshme. Është një antipast, një shoqëruese e mirë, e thjeshtë për të realizuar, e shijshme edhe ndryshe. Në fund të fundit qëllimi ky është të sillen gjëra ndryshe. Atëherë, ndërkohë që bëjmë këtë proces, ju rikujtoj si gjithmonë që të gjitha recetat tona keni mundësi të ndiqni në abc-news.al dhe përveç se në abc-news.al mund të ndiqni edhe në kanalin tonë zyrtar në YouTube abc-news Albania, por jo vetëm recetat, aty mund të gjeni gjithçka që ndodh në program. Njëkohësisht mund të gjeni edhe në rrjetet tona sociale, abc-mëngjesit në Instagram, abc-mëngjesit në Facebook, si dhe recetat tek Florenca Reçi në Facebook dhe tek Alban Musa po prapë në Facebook. Shkëllqyre. Shumë. Një prit. Një pa prit. Një pa na duhet një qendro tjetër për këta. Për ka? Për ka. Pa ty më mirë kja jo? Më vërte? Kja të lëre, kja jo. Kja jo, kja jo. Shumë mirë është e. Dhe ja të kjanë dy recetat tona. Tani, të bëjmë një rezume. U lodhe, skefaj. Skefaj, u lodhe, së është i qiki për një ative, së të mos kërë receta e dytë njerë. Êshtë pak se du t'jesh me shpejtësin e erës, të mos të t'ngatrojnë gjërat, të mos digjen. Do doja të bënim një rezume të të dyja recetave në përmbyllje të rubrikës e gatimit për ditën e sotme dhe për këtë javë, praktikisht. Do nisim me spagetit, shojim për bërësit dhe një kostisht Florenca ju shpjegon gjithë shka qëfar ka realizuar, si e ka realizuar. Po, pa tjetër. Recetën e parë që patëm makarona spageti, zakonisht gjithmonë vlon ujë dhe hedhi makaronat që duam të bëjmë. Në këtë rast kemi spagetin. Unë gjithmonë ujin që vlon hedh pak i ndyrë, ose gjallë, ose vaj, që makaronat të mos ngjiten me njëra tjetrën dhe i lëm të zjejnë në mënyrën që ato të mbeten al dente. Pasi i kam shplar, i kam lënë në mënjan dhe i marr me përgatitjen e salcës. Salcën e kam bërë me pistakjo, e kam bërë dhe me pancet. Pasi kemi kavardisur pancetën të cilën e preva në kubik, i hodha pistakjon të cilën e kisha përzier me borzilok edhe me pak vaj ulliri dhe lëng nga aji që zje makaronat se bënd salcën më kremoze. Dhe, kure servirim në pjatë, pasi kemi bashkuar me makaronat edhe salcën që bënd, kure servirim në pjatë, sipër i hedhim pak krem djathi që e kam tretur me pak vaj ulliri. Dhe sigurisht për zbukurim i kemi vënë një deg borziloku. Ju bëft mirë. O, do na bëjt që keme të? Si që po i bën Albani. Si që po më bën mua. Ja të këtë një dhe rezultatin e recetës së parë, shkëm të këtë receta e dytë tani, të ju të regojmë procesin dhe gjithka që ka përgatitur Florenca. Jemi tek merluci në kubikë. Po. Si e kemi bërë? Merlucin, pasi e kam pastruar, i kam hequr kurizin, e kam kryposur, i kam hedhur dhe vaj ulliri për ta marinuar dhe e kam lënë më njanë. Pëstaj, për ta shëqëruar këtë loj peshku, kam marë patate, sigurisht zjodha dhe një spec të kuq, sigurisht speci është për t'i dhënë në gjyrë pjatës dhe dekor, sigurisht është edhe i shishëm speci. Dhe i kam skuqur fillimisht patatet, sepse patatet nuk lëshojnë gjë, dhe aroma e patateve dhe specit që skuqa i kalon sigurisht edhe peshkut. Merlucin e kalova në tre lyerje, në fillim në vez, pastaj në buk të thërmuar, pastaj në vez për sëri dhe pastaj në miel mistri. Sigurisht, mielin e mistrit duhet të gjeni pa tjetër të imët, të jetë në pamje si mieli i grurit, sepse ka vardiset më mirë. I kalojmë në skuqi dhe realizojmë një pjatë si pas
dëshirës tuaj e dekoroni, mund vendosni peshku në mes, patate tanash, specat anas, ose vendosni patate dhe specat në mes, edhe peshkun vendoseni anash. Do me thënë, shia e zbukurimit të pjatës është në dëshirën tuaj. Do lumë shinduar dhe faleminderit shumë për çdo recet që ti sjell në program. Ne do shihemi sërish bashkë të martën me të tjera receta nga duart e tua. Ndërkohë, fundjavë të mbarë. Po, faleminderit edhe juve. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.